Surja El Enfal, Medinase, 75 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Të pyesin ty o Muhamed për plaçkën e luftës. Thuaj: Plaçka e luftës i përket Allahut dhe të dërguarit. Prandaj frikësojuni Allahut, rregulloni marrëdhëniet midis jush dhe bindjuni Allahut dhe të dërguarit të Tij, nëse jeni besimtarë të vërtetë. Besimtarë të vërtetë janë vetëm ata, zemrat e të cilëve kur përmendet Allahu, fërgëllojnë dhe kur u lexohen shpalljet e Tij, u forcohet besimi dhe vetëm te Zoti i tyre mbështeten. Ata që falin namazin dhe japin prej asaj që ne ua kemi dhënë. Njëmend, ata janë besimtarë të vërtetë. Ata do të kenë shkallë përnderimi te Zoti i tyre, falje dhe furnizim bujar në xhenet. Zoti yt të nxori nga shtëpia jote për të luftuar për të vërtetën, edhe pse kjo nuk i pëlqeu një grupi prej besimtarëve. Ata polemizojnë me ty për të vërtetën, luftën, e cila u ishte bërë e qartë, sikur të ishin duke u çuar drejt vdekjes së sigurt. Allahu ju premtoi fitoren mbi njërin prej dy grupeve, që ai të ishte i juaj. Ju dëshironit që grupi i paarmatosur të ishte i juaj, ndërsa Allahu dëshironte të përmbushte premtimin e tij dhe t'ua zhdukte rrënjët mohuesve, për ta bërë të vërtetën, Islamin, ngadhënjyese dhe për ta zhdukur të pavërtetën, edhe pse keqbërësit e pafe e urrejnë këtë. Ju kërkuat ndihmë nga Zoti juaj e ai iu përgjigj. Unë do t'ju ndihmoj me 1000 engjëj, të cilët do të vijnë njëri pas tjetrit. Allahu e bëri këtë fitore si lajm të mirë, që të qetësohen zemrat tuaja me të. Fitorja vjen vetëm nga Allahu, me të vërtetë. Allahu është i plotfuqishëm dhe i urtë. Ai bëri që ju të koteni në gjumë të lehtë si shenjë sigurie nga ana e tij dhe lëshoi nga qielli shi për t'ju pastruar nëpërmjet atij, për të larguar nga ju ndyrësinë e djallit dhe për t'i forcuar zemrat tuaja dhe këmbët. Kujto, o Muhamed, kur Zoti yt i frymëzoi engjëjt. Unë jam me ju. Andaj forcojini ata që besojnë. Unë do të shtie frikë në zemrat e mohuesve. Andaj goditini në qafë dhe në të gjithë gishtërinjtë. Ne i dënuam kështu sepse ata dolën kundër Allahut dhe të dërguarit të tij. Kushdo që del kundër Allahut dhe të dërguarit të tij, ta dijë se Allahu është ndëshkues i ashpër. Ne u thamë atyre, ky është ndëshkimi, provojeni atë, dënimi i zjarrit i pret mohuesit. O besimtarë, kur të ndeshni ushtritë e jobesimtarëve në betejë, mos ua ktheni shpinën. Cilido që ua kthen shpinën atë ditë, përveç atij që tërhiqet me qëllim që të sulmojë përsëri ose për t'u bashkuar me një grup tjetër, do të shkaktojë zemërimin e Allahut dhe do të ketë si strehë xhehenemin. E sa fund i keq është ky. Sigurisht, nuk ishit ju që i vratë ata, por i vrau Allahu. Kur gjuaje, nuk ishe ti Muhamed që gjuaje, por ishte Allahu ai që gjuante, me qëllim që t'u bënte besimtarëve një dhuratë të bukur. Vërtet, Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Kështu ka ndodhur dhe dijeni se Allahu i dobëson dredhitë e mohuesve. Nëse ju jobesimtarë mekas, kërkuat fitore dhe gjykim prej Allahut, ja tek erdhi fitorja kundër jush. Por, nëse tërhiqeni nga mohimi dhe lufta kundër të dërguarit, Kjo do të jetë për ju shumë më e dobishme. Nëse ktheheni në luftë, edhe ne do të kthehemi në ndihmë të besimtarëve. Forcat tuaja nuk do t'ju bëjnë asnjë dobi, sado të jenë të shumta në numër, sepse Allahu është me besimtarët. O besimtarë, bindjuni Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe mos ia ktheni shpinën, ndërkohë që e dëgjoni të vërtetën. Mos u bëni si ata që thonë, dëgjojmë, por nuk ia vënë veshin. Krijesat më të këqija para Allahut janë ato që janë shurdhe dhe memece ndaj së vërtetës e që nuk hanë arsye. Sikur Allahu të dinte ndonjë të mirë tek ata, ai do t'jua jepte dëgjimin. Por edhe sikur t'i bënte të dëgjonin, ata do të shmangeshin dhe do të largoheshin nga besimi. O besimtarë, bindjuni Allahut dhe të dërguarit kur ju thërret drejt asaj që ju jep jetë. Dhe ta dini se Allahu ndërhyn midis njeriut dhe zemrës së tij dhe se tek ai do të mblidheni të gjithë. Ruajuni ngatërresave, të cilat nuk i godasin vetëm ata që bëjnë keq. Dhe ta dini se Allahu dënon ashpër. Dhe kujtohuni kur ishit pak në numër, ishit të dobët në tokë e kishit frikë se njerëzit, mosbesimtarët, do t'ju gllabëronin. Ai ju strehoi dhe ju forcoi me ndihmën e tij e ju dha shumë të mira që ju ta falënderoni. O besimtarë, mos e tradhëtoni Allahun dhe të dërguarin, e mos i tradhëtoni amanetet me vetëdije. Ta dini se pasuria juaj dhe fëmijët tuaj janë vetëm sprovë dhe se vetëm tek Allahu është shpërblimi i madh. O besimtarë, nëse i frikësoheni Allahut, Ai do t'ju japë aftësinë e të gjykuarit drejt, do t'ju lirojë nga gjynahet tuaja dhe do t'ju falë. Allahu zotëron mirësi të madhe. Kujto kur mohuesit komplotonin kundër teje për të të burgosur, vrarë ose dëbuar. Ata bënin kurthe, por edhe Allahu ngrinte kurthe kundër tyre. Allahu është planifikuesi më i mirë. Kur atyre u lexohen shpalljet tona, ata thonë, ne i kemi dëgjuar, po të duam, edhe ne do të thoshim diçka të ngjashme. Këto nuk janë kurrgjë, përveçse prralla të të lashtëve. Kujtoje gjithashtu, kur ata thanë, Zoti ynë, nëse ky Kuran është e vërteta e zbritur prej teje, Atëherë, lësho mbi ne shi gurësh nga qielli, ose dërgona një ndëshkim të dhembshëm. Por Allahu nuk do t'i ndëshkonte ata përderisa ti ishe në mesin e tyre dhe Allahu nuk do t'i ndëshkojë ata përderisa ata i kërkojnë falje atij. E përse të mos i dënojë Allahu kur ata e pengojnë vizitën në shtëpinë e shenjtë Qabe, edhe pse ata nuk janë kujdestarë të saj, kujdestarë të saj janë vetëm ata që i frikësohen Allahut, por shumica e tyre nuk e dinë. Lutja e tyre në shtëpinë e shenjtë ishte vetëm me fërshëllima dhe rrahje duarsh. Prandaj atyre do t'u thuhet, provojeni ndëshkimin, pasi kurrë nuk besuat. Në të vërtetë, jobesimtarët e shpenzojnë pasurinë e tyre për t'i penguar njerëzit nga rruga e Allahut. Ata do ta shpenzojnë atë, por në fund ajo do të jetë vetëm dëshpërim për ta, sepse do të jenë të mundur. Ata që nuk besojnë në xhehenem do të tubohen, që Allahu të veçojë të keqin nga i miri, të këqijtë t'i palosë njërin mbi tjetrin, e të gjithë t'i hedhë në xhehenem. Këta me të vërtetë janë të humbur. Thuaju atyre që nuk besojnë, nëse largohen nga mosbesimi, do t'u falet e kaluara, e nëse kthehen në mosbesim, atëherë dënimi i popujve të mëparshëm është paralajmërim për ta. Luftoni kundër tyre. Derisa të zhduket idhujtaria dhe derisa të mbetet vetëm feja e Allahut, nëse ata heqin dorë prej mohimit, Allahu i sheh punët e tyre. Por, nëse ata kthejnë shpinën, dijeni se Allahu është mbrojtësi juaj, ai është mbrojtës dhe mbështetës i mrekullueshëm. Ta dini se çfarëdo që të fitoni si plaçkë lufte, 1/5 i takon Allahut, të dërguarit dhe farefisit të tij, jetimëve, të varfërve dhe udhëtarit që ka ngelur në rrugë. Nëse besoni në Allahun dhe në atë që ia kemi shpallur robit tonë në ditën e fitores, luftën e Bedrit, atë ditë kur u ndeshën dy ushtritë, vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Kur ju ishit në bregun e afërt të luginës, ata ndodheshin në bregun e largët, ndërsa karvani poshtë jush. Edhe sikur t'i kishit lënë takim njëri-tjetrit, nuk do të ishit pajtuar për kohën e ndeshjes, por Allahu e përmbushi atë ngjarje që ishte e caktuar me qëllim që kush duhej të vdiste, të vdiste me prova të qarta dhe kush duhej të mbetej gjallë, të jetonte me prova të qarta. Vërtet Allahu i dëgjon të gjitha dhe di çdo gjë. Kujto kur Allahu të tregoi në ëndërr se ata janë pak. Sikur të të tregonte se ishin shumë, ju do të humbisnit guximin dhe do të grindeshit për atë çështje. Por Allahu ju shpëtoi. Ai e di se çfarë keni në zemrat tuaja. Kur u përballët me armikun, ai ua shfaqi ata në sytë tuaj sikur ishin pak, ndërsa juve ju bëri të dukeshit pak në sytë e atyre, për të përmbushur atë që ishte caktuar. Tek Allahu kthehen të gjitha çështjet. O besimtarë, kur të ndesheni me ndonjë forcë armike, qëndroni të patundur dhe përmendni shumë Allahun që të fitoni. Bindjuni Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe mos u grindni ndërmjet jush, sepse do të humbni guximin e do t'ju lërë fuqia. Bëhuni të durueshëm, se Allahu me të vërtetë është me të durueshmit. Mos u bëni si ata jobesimtarët e Mekës, që dolën nga shtëpitë e tyre me mendjemadhësi e për sy e faqe të botës, duke dashur t'i pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut. Allahu e di mirë çfarë punojnë ata. Djalli ua zbukuroi atyre veprat e këqija dhe u tha: Askush në botë nuk do t'ju mundë sot dhe unë jam mbrojtësi juaj. Mirëpo kur u ndeshën dy ushtritë me engjëjt përkrah besimtarëve, ai u kthye nga thembrat e tij dhe u tha jobesimtarëve: Unë nuk kam të bëj me ju. Unë shoh atë që ju nuk e shihni dhe i frikësohem Allahut, sepse Allahu ndëshkon ashpër. Hipokritët dhe ata që kishin sëmundje, dyshim në zemrat e veta, thoshin: Këta i ka mashtruar feja e tyre. Por ai që mbështetet tek Allahu, me të vërtetë do ta gjejë atë të plotfuqishëm dhe të urtë. Eh, sikur të shihje se si engjëjt ua marrin shpirtrat mohuesve. I godasin ata në fytyrë dhe shpinë duke u thënë: Shijoni dënimin e zjarrit. Kjo është për shkak të asaj që keni bërë me duart tuaja, sepse Allahu nuk është i padrejtë me robërit e vet. Kështu u ndodhi edhe ithtarëve të faraonit, edhe atyre që kanë qenë para tyre. Ata i mohuan shpalljet e Allahut dhe ai i dënoi për shkak të gjynaheve të tyre. Me të vërtetë, Allahu është i fuqishëm dhe ndëshkon ashpër. Kjo ndodh se Allahu nuk ia ndryshon kurrë një mirësi që ia ka dhënë një populli, derisa ata të ndryshojnë atë që kanë në veten e tyre. Vërtet, Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Sjelljet e jobesimtarëve të Mekës ngjajnë me sjelljet e ithtarëve të faraonit dhe të të tjerëve që jetuan para tyre. Ata i përgënjeshtruan shpalljet e Zotit të tyre dhe kështu ne i shkatërruam. për shkak të gjynaheve të tyre, ndërsa ithtarët e faraonit i fundosëm. Të gjithë ata ishin keqbërës. Krijesat më të këqija tek Allahu janë ata që mohojnë dhe që nuk do të besojnë. Janë ata me të cilët ke bërë marrëveshje, por që çdoherë e shkelin atë dhe nuk i frikësohen Allahut. Nëse ti i ndesh ata në luftë, shpartalloji, që të venë mend ata që vijnë pas tyre. Nëse ke frikë se ndonjë fis e thyen besën, edhe ti, prishja marrëveshjen me të njëjtën mënyrë, sepse Allahu nuk i do ata që tradhëtojnë. Le të mos mendojnë kurrsesi ata që nuk besojnë se do të fitojnë, sepse nuk mund të na pengojnë. Përgatisni kundër tyre kuaj dhe forcë për luftë, sa të mundni, që të tmerroni armikun e Allahut dhe armikun tuaj, si dhe të tjerë përveç tyre, të cilët ju nuk i njihni, por që Allahu i njeh. Çfarëdo që të shpenzoni në rrugën e Allahut, do t'ju shpërblehet dhe nuk do t'ju bëhet padrejtësi. Nëse ata shfaqin prirje për paqe, atëherë edhe ti ano nga ajo dhe mbështetu tek Allahu, sepse vërtet Ai dëgjon dhe di gjithçka. Por, nëse ata synojnë të të mashtrojnë, të mjafton Allahu si mbrojtës. Ai të ka forcuar me ndihmën e tij dhe me besimtarët, duke i bashkuar zemrat e tyre si një zemër e vetme. Sikur të shpenzoje tërë pasurinë që gjendet në tokë, nuk do të mund t'i bashkoje zemrat e tyre. Por Allahu i bashkoi ato. Ai është vërtet i plotfuqishëm dhe i urtë. O profet, Allahu të mjafton ty dhe besimtarëve që të pasojnë. O profet, jepu zemër e nxiti besimtarët për luftë. Nëse mes jush gjenden 20 të qëndrueshëm, ata do të mundin 200 mohues. E nëse nga ju janë 100 të qëndrueshëm, ata do të mundin 1000 mohues, sepse ata janë njerëz që nuk kuptojnë. Tani Allahu ju ka lehtësuar ju, ngaqë ai e di se keni dobësi. Kështu, nëse ka prej jush 100 të qëndrueshëm, ata do të mundin 200 mohues, dhe nëse nga ju janë 1000 të qëndrueshëm, Me vullnetin e Allahut, ata do të mundin 2000 mohues. Allahu është me të qëndrueshmit. Asnjë profet s'ka të drejtë të ketë rob për vete, derisa të arrijë fitore të plotë në tokë. Ju dëshironi të mirat kalimtare të kësaj bote, kurse Allahu dëshiron botën tjetër. Allahu është i plotfuqishëm dhe i urtë. Sikur të mos ishin urdhërimet e mëparshme të Allahut për lejimin e plaçkës së luftës, do t'ju godiste një dënim i madh për atë që keni marrë. Gëzojeni plaçkën e luftës që keni fituar si gjë të lejueshme dhe të mirë dhe frikësojuni Allahut. Vërtet Allahu është falës e mëshirëplotë. O profet, thuaju robërve që gjenden në duart tuaja. Nëse Allahu gjen mirësi në zemrat tuaja, do t'ju japë diçka edhe më të mirë nga ajo që ju është marrë dhe do t'ju falë, se Allahu është falës dhe mëshirëplotë. E nëse ata duan të të tradhëtojnë, dije se më parë kanë tradhëtuar Allahun dhe prandaj ai ta mundësoi ty fitoren ndaj tyre. Allahu është i gjithëdijshëm dhe i urtë. Vërtet, ata që besuan dhe mërguan për hir të besimit, e më pas luftuan me pasurinë dhe jetën e tyre në rrugën e Allahut, dhe ata që u dhanë strehim e i ndihmuan, janë miq e mbrojtës për njëri-tjetrin. Por ata që besojnë e që nuk kanë mërguar, nuk të kërkohet t'i mbrosh, derisa të mërgojnë. E nëse ju luten që t'i ndihmoni për çështjen e fesë, atëherë jeni të detyruar t'u dilni në ndihmë, përveçse kur ju duhet të luftoni kundër një populli. me të cilin keni marrëveshje. Allahu e sheh mirë atë që veproni. Kurse jobesimtarët janë miq e mbrojtës të njëri-tjetrit. Nëse nuk veproni ashtu siç jeni urdhëruar, do të bëhet ngatërresë dhe shkatërrim i madh në tokë. Ata që besojnë, mërgojnë e luftojnë për çështjen e Allahut dhe ata që u japin strehim atyre e i ndihmojnë, pa dyshim janë besimtarë të vërtetë. Për ta ka falje dhe shpërblim bujar. Edhe ata që u bënë besimtarë më vonë, që mërguan dhe luftuan bashkë me ju, janë vëllezërit tuaj, ndonëse sipas librit të Allahut, besimtarët që kanë lidhje farefisnore janë më të afërt për njëri-tjetrin në ndarjen e trashëgimisë. Me të vërtetë, Allahu është i dijshëm për çdo gjë.